lidhësja e këpucës. Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, me disa shokë të tij, po shkonte për ngushëllimet e shtëpia e njërit prej fisit të tij. Gjatë rrugës, imamit ju këput lidhësja e këpucës, në atë mënyrë sa nuk mund ta përdorte më. Imami i mori këpucët në duar dhe u nis këmbës bathur. Ibni Ebi Jafuri, një prej shokëve të mëdhej të imamit, hoqi këpucët e veta me një herë nga këmbët. Hoqi lidhësjet e këpucëve dhe ia zgjati imamit. Imami të mos ecte më zbathur për të lidhë këpucën, ndërsa ai vetë ta bënte rrugën i zbathur. Me një shprehje të vranët në fytyrë, imami u kthye nga Abdullah Jafuri dhe nuk ia pranoi as pak lidhëse. Kur dikujt i bie një vështirësi, vetë ai është i pari që e duron më shumë se gjithë të tjerët. Nuk ka kuptim që dikujt i ndodh diçka dhe vuajtjen ta duroj një tjetër.